Tërmeti një natë më parë ka shkaktuar dëme në banesa në qytetin e Bilishtit, si dhe në fshatrat Mançurisht dhe Shuec. Pikërisht në këto zona janë ndjerë lëkundjet më të forta, kjo për shkak të afërsisë me epiqendrën e tërmetit në qytetin e Folorinës në Greqi. Sipas banorëve, si pasojë lëkundjeve sismike, janë plasaritur muret e banesave për fshiktue dhe ndërtimet e reja. Vergjin Ushega, banor e qytetit Bilishtit, tregon tërmetin që ka përjetuar një natë më parë, aq sa nuk mban edhe lotët. Duri po rinte kështu u shikonin tatë atje. Unë i thashëm se kush ndihem mirë, por thashëm do kur dëgjoj qenin, i thashëm po çfarë u bë, kush erdhi, ç'është kjo që u bë kështu? A kur e drodhi pastaj dar ter. Shpejt, i thashëm shpejt, shpejt, u ngrita, unë kës, më linte im shoq, më bante kështu rikthu thosh. Ma po fëmijët, i thashëm fëmijët. Dhe do me nuse sa ndë, dhe fëmija këte i thash unë, po ku e kam atë djallin me se shiko një altinin. Unë dje shumë? Po unë dje o biri në nësa, unë nuk e kupto një do që qarë po beshet se iku njërë kështu, pa se sigur bashkohesh. Dhe me patet? Po ja këto që janë, ja, që shiko një vrima që u benë. Nga ana tjetër edhe dallë ndyshe Shega tregon dëmet e shkaktuara si pasojë lëkundjeve në dhomën e saj të gjumit. E ndjet shumë? Po, shumë. Unë thash qarë u bekë shumë, unë nga që kam dëgjuar që mos unë gri, se kur gri esh, kur bje tërmet e mbetesh në vend, unë thash a zotë të shido më zënë garderopët. A që unë di e sa nuk e mërë një moment, nga të dilnja, nga të benja, kur maja po thriste, dilni shpet jashtë, dilni shpet jashtë tërmet. Favrish Shega është një tjetër banori Bilishtit, i cili ka vetëm pak vite që ka ndërtuar shtëpinë e tij në një lagje periferike, edhe duke qenë një banesë re, dëmet janë të dukshme. Ishte i fortë? I fortë sa të shtetëzem, erdi një lëkundjen, po erdi që nga vërniku këtë edhe, një lëkundje e rende, që nuk e duham për një herë, si apën dyertën të shpive, duke ditën, po ora tërmeti duhet t'i apë së dyertën të shpive, të moskite, moskite e mbyllë. I ku e para dëmë, po një broritje të madhe. Më bas pak dëmë nga një dhjetë minuta gjene prap një broritje, dëmë nga ti sa e para jo, po... A u friksuat? Për të trembër, po, dhe të rëmish, dëmë për të trembër, edhe trembër, se eshtë një gjetëm që e latar nuk e shikon do të. Ishit në gjumë, apo? Jo, ishim në këshu dëmë për parimi, shikomi të rezorë, shikomi. Një tjetër banori këtë qyteti është përparim Bushka. Ai tregon se e ka qenë në gjumë në momentin kur ka rënë tërmeti i fortë. Duke qenë se banesa e tij është disa vjeçare, dëmet e shkaktuara kanë qenë më të mëdha. Ishte në gjumë? Isha në gjumë, isha ora 11. Edhe më ra llaçi mbi kokët. E isha kthyer kështu, se po të isha, ta kisha kokën lartë, po ta kisha, do mbush e sytë. U trondite? U tremba. Me tha, groja mos lëvizë, tha. Kryetari Bashkisë Devoll, Eduard Duro, ka bërë me dije se është ngritur grupi punës të emergjencave civile, të cilat po merren me verifikimin e dëmeve të shkaktuara. Deri tani, sipas tij, raportimet kanë qenë të pakta në qytetin e Bilishtit, si dhe në dy fshatrat Mançurisht dhe Shuec. Pas rënjes së tërmetit të një natën parë, në Bashkinë Devoll është ngritur grupi emergjencave civile, i cili menaxhohet nga sektori i emergjencave civile të bashkisë. Dhe mbas verifikimit të grupeve në teren, do t'i japim një informacion më të saktë për dëmet që ka shkaktuar ky tërmet në banesat e Bashkisë Devoll. Si në informacionet paraprake që kanë mbetur në bashki. Lëkundjet e tërmetit të një natë më parë janë ndjerë të forta edhe në qytete e fshatra të tjerë të Juglindjes.